Drejtori inspektoriati shtetror të tregut, Stojko Paunovski, ka shkaktuar në dasi mrenda partis në pushtet, Lidhe Social-Demokrate të Macedonisë, Në mbrojtjet të ti ka dalë sot ishtë deputeti Aleksandr Kiracovski, i cili për mes një postimi kërkon që të mos shkarkohet krye inspektori. Në arsuetimin e ti, Kiracovski thë se nuk duhet të shkarkohet Paunovski, por të ndryshojnë kriteret për shpëndarje në administratorëve. Nuk duhet të shkarkohet drejtori i ishetës Stojko Paunovski, por të ndryshon kriteret për shpërndarin administratorëve të punësuar si pas marveshje së ohrit. Këtu administratorët duhet të artikulohen në sistem tani kur fuqishëm angazhohen për rritjen e kritereve të nivelit të lartë profesional në administratë dhe aparatin shtetëror, e gabueshme është të heqin atë që i respekton këto kritere. Ndo shta balafacimi i paunovskit politikisht është ingathët dhe në kundërshtim me kodeksin profesional, por ndërimi i ti në këtë moment do të ishte gabim në kundërshtim me përpjekjet e evidentuara. Ky reagim vjen vetëm një dit pasi kërë ministri Zoran Saev, para lajmëroj se do të shkarkoj drejtorin e inspektoriatit qëtetror të tregut, Stojko Paunovski, pasi njëte ka polemizuar publikisht me varesit e ti, gjegjesish përfaqësues të kjeveris, Zaev tha se nuk do të lejoj për të tila edhe pse Paunovski në kamik. Ky i fundit dit më pare refuzoj të sistematizoj disa administrator, me arsëjetimin se nuk janë kuadra adekuate, Paunov s'kishkoj deri aty sa ishte i gashëm që të paguaj edhe qmimin e shkarkimin nga postit që mbana aktualisht.